Ora 18:24 Korriku 2002 ka shënuar kalimin e presidencës së Republikës së Shqipërisë në duart e generalit në pension, 73 vjeçarit Alfred Mojsiu. Ish presidenti Mejdani ka hyrë për herë të fundit në zyrën e tij për t'i dorëzuar shtafetën pas arsit Alfred Mojsiu. Pas përshëndetjes në hyrje të pallatit presidencial, Mejdani ka ftuar presidentin e ri Mojsiu të marrë në dorëzim detyrën e re. Uroj dhe punë të mbarë dhe mbarësi zotit Alfred Mojsiu, kryetar i shtetit shqiptar, suksese në respektim të ligjit të kushtetutës, konsolidimin institucionëve demokratike dhe mënyrë të veçantë në koordinimin e punës të këtyre institucioneve që janë tepër të rëndësishme për mbarëvajtjen dhe zhvillimin e Shqipërisë. Unë falenderoj zotit Mejdani për punën që më jep dhënë, që i dhanë vendin kushtetutën, dhe mund të shëmbetin në detyrë e rëndë. Me të ndajtën që atë kushtetutë të qojë dhe punë, e si shtatë dhe juve pushtetet që janë të dignitura, të bëjnë punë e tyre dherin fund. Dhe të qojë vendin drejt integrim dhe në Atlantikë. Sukseset e njërë. Eskorta presidenciale Alfred Mojsiut ka marrë rrugën drejt selisë së kuvendit të Shqipërisë. Presidenti ri Mojsiu ka preferuar të hyjë nga pjesa e pasme e selisë së parlamentit. Deputetët që i dhanë votat për të drejtuar Shqipërinë në 5 vitet e ardhme e kanë pritur me duar trukiti entuziaste presidentin e ri Mojsiu. Pam se do të bindem kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Do të respektoj të drejtat e lirisë të shtetës. Do të mbroj pavarësinë e Republikës së Shqipërisë dhe do të shërbej interesit përgjithshëm dhe përparimit të popullit shqiptar. Betohem. Betohem. Zoti më mbrojt. Me zërin e brëndshëm të burrave të shtetit tonë, unë sot betohem të se të djemë pasus i tyre dhe do duhem i çdo gjë dhe kur do hera dheu. Unë vi para jush sot si presidenti një shtërngimi duarsh të munguar një fillimi të mbarë për një demokracie ndryshe, duke vlerësuar si shumë të rëndësishme marrëveshjen politike midis majorancës dhe opozitës, një akt emancipus për jetën e sotme politike shqiptare. Unë angazhohem para jush dhe për para popullit se në mbështetjen e Konstitutës do të përpiqem me gjitha forcat për ndërtimin në rrugë institucionale, për konsolidimin e mbështetjes kësaj fryme, bashkëpunimin midis pushteteve me forcat politike të vendit. Alfred Mojsiu është baba i 4 fëmijëve, 3 vajza dhe 1 djalë. Mojsiu dhe familjarët e tij janë përcjell nga parlamenti, nga vetë kryeparlamentari Servet Pullumbi dhe politikanë të tjerë.